Birë, që do të? Birë do pish, okej, okay, vetëm kohën tima. Po na hapë gjithë nga i birë, mos e ndërë ma. Po, bre. Ngre pak të një vlajnë, të të dëmë. Ah, kamaru vera. Riton, që a qik? Bravo. Do njeri tjetër birë? Ha? Tjetër? Oh, yeah. Ti meriton? Bravo, ti e falë, bravo. Duar. No, no. Kuspi. Lëvi. Me nga dale, djallë ti. Verim zuar. Jemi pak volum, t'lutam. Jemi pak volum, t'lutam. Trauma ime, Big Brother. Shkojnë, shkojnë. Gjire që kësë në dojma? Më pëse ullën! Se duke me klab i ora 6 i mëgjesit, që janë gëllë vetëm këta, kësë? Vetëm banakjere. Lodhur! Shurim në kur punojnë klabin. Super djallë. Kemi qenë ullur në qitë, edhe ka qenë me qajlit. Biro. Os, a i viste për qajlit. Njemi së për këtë. Os, kemi për gjithë rrugën bashkë, kemi së për të forës. Franci, e që rapaj të spëndërojë loba të njërë për në bashkë. E di, po a jam super rapajte. Oh my god, për këtë qajlit. Ndukë që po jam e pijamë. O, në gjithë pijamë, si pijamë. E tash se më në ty, ta ke hudë, ke du të du të Kjo është vetëm për tek në party.